I kanë thanë se më na bëri invalide në shtëpi, na nuk pranojmë asnjëri në shtëpinë tonë. Plus ti e pa behane, çka po të vynë një njeri si ajo? Përshëndetje histori të jetës. Ju lutem anonim. Po filloj me shkrujt qysh kur jam ka nevogël e vështirësit që I kam kaluar. Unë nuk kam lindë si krejt njerëz të shëndosh dhe pa të meta. Unë nuk I kam gishtat e dores së djathë. Oshtë shumë I rëndë për mu ky fakt, gjithë më ka pengu se jam një e diskriminume pe njerëzve të tjerë. Tu e përfshi këtu edhe familjen tem, që me dashje ose pa dashje, më kanë bo me unë I keq edhe jo e dëshirume në familje. Po qka të vjen pej Zotit e pres me duar të hapura. Tash unë jam 19 vjetë. Që 2 vjetë jam të fol me një djalë, njëherë si shok, e ma vonë tani vendosem me hi në lidhje. Nuk njoh askun njeri ma të mirë. E di qysh jam, qfar behane kam. Sa herë të flas unë I them, pse më don ti mu? S'më len as me fol, ka shumë respekt për mu. Tash para një muaji I ka treguar familjes për neve, por ata nuk kam pranu. I kanë thanë, pse me na bëri invalide në shtëpi, na nuk pranojmë asnjëri në shtëpinë tonë. Plus ti e pa behane, çka po të vynë një njeri si ajo? Ai nuk më ka treguar, por e kam pa bisedën në Facebook me motrën e ti. Më ka thirë mami I vet në telefon më ka thanë, ma mirë hjek dorë, mos ma merë në qafë djalin. Qysh donë me I kry pun të shpis ti? Më lindin nipat me pasoja, stu invalide në shpi. Kam vendos e kam lanë, edhe pse u kanë shumë e vështirë për mu se të aje kam gjithë mbështetjen e vetme, e kam pas gjithë shka. Aje nuk u pajtua me këtë vendim temin. Më ka thirë shumë herë, e kam ndërprej çdo kontakt me të, se s'kom dasht me nda prej familjes e me ja prish jetën une si invalide. E shoh që çdo dit ai nuk jep dorë prej meje, po unë s'po mundem. I kam thanë, nuk po të du ma. Ai po e do në arsyen pse nuk e du. Dje më ka thanë me më marë edhe me I krejt, po unë nuk muna me kanë shkaku që ai mos me fol me familje. Ju lutem më ndihmoni. Faleminderit.